Unë e du qysh fëmijë që jam kon, unë i mirë me të. Qetash i kom katër copa 2800 3000. Normal një rrogë të mirë, deri 3000 3500. Dikun 50000 janë veç lopë tash, edhe dikun 30000 euro mas pak janë mjetet edhe traktora. Po janë 100 mijë euro po janë. E nxjerr se tash rroga më e vogël në 1000 euro nuk ka në Kosovë mo. E një mijë as në perëndim se nxjerr vallai të paqe. Përshëndetje miqtë e mi të mediumi shqiptar që krejt nga ona Dea. Sot kom ardhë tek fshati Komorani 3, tek ferma e fermerit Balim Mulaku, i cili ka lopë dhe qumshtore. E për më shumë detaje, qëndroni me ne. A je lodhë? Puna e marë, qysh je, a je mirë? A po lodhesh? Jo. A je mirë? Mirë krejt edhe na. Zërë me të punu që shta? Qa me po tash në për... Që të ko tash ke ferma, që të punë ko. Sa është e lodhshme puna që e bën? Po e... Ai që e den nuk është e lodhshme, ai që nuk e den është pak e lodhshme. Unë për vetë e du, nuk një qaq lodhje të madhe. E, sa ku merresh? Merrna për vitit 2005. 2005? 5, po. Nuk kam lindë, ti po merresh me këtë. Po, për vitit 2005, e, kam lopë qumshtit, më që 20 vite për vjen. E, me sa... Ma i ban 20 vite. Me sa e ke nisë? Me 5 copa. Me 5 copa. Sa ka qenë e vështirë për ju e fillimi? Pa fillimi pa, ka qenë pak vështirë, se atëherë konë qumshti shumë i, me çmim shumë të ulët. Edhe tashti jo, tashti është mirë, çmimet i kem të mira, tash është pak ma mirë, ma lehtë, çdo sen është tash u rrit pak ma ma mirë. I në tash do pajisje, mjetet bujqësisë, i në bo shumica i në bo, le të puna, sa atëherë ko pak ma pak ma ndërsh fillimi, ko atëherë mas 5 vite, tash po, tash e kena ma lehtë e kena ma mirë. Shumicën e mjetë e kena bo. E sa janë gjithsej sa krejt? I kam 20 copa lopë, 15 qumësht edhe 4 mshtjera edhe një dem. A mendon me i shtu alo? Po. A ke pas ma shumë se 25 po? Ja, jo, jo, dhe 25 i kom pas, po jo ma shumë s'kom pas. Po moj, më në t'ardhmen, që vjet, mi bon dhe 25 qumësht. A t'ju del ndihmë dikush? E, jo, kështu, Ministria na jep qëtu subvencione që çdo fermer e dini, që i merr për krejt lopës, për tokë, për shembull subvencionimit, po që tu i marrë edhe unë, aty si çdo fermer që i merr, i marrë edhe unë. Për komunës kem pak mbështetje, për krejtojt, ma shumë, s'kem për krejtojt. Drejtoria e bujqësisë na ne ma bën qatë buxhet sa ka drejtoria e bujqësisë, po mund më na mrëqim, diku në 63 fermerë jem qumshtit, ka fermerë të majmerisë, ka fermerë që është me bletari, me pemtari, me shpestari, së bëjmë mbula këtë për shembull drejtoria e bujqësisë, se buxhetin me kemë të vogël, kryetari nuk na përkrah kryetari. Për ministrisë grant s'kum apliku kurrë se E, a po mundeni m'ja dale, a keni po hajrin, me qenë se ka gjama ti me bëshit këtë punë. Po, po. Unë me që të lep, të më rrogën e të sonë tonë që a dalë, im shpenzimet e leve, tara, dhe më të familjes këtë, fëmijën e kam qikën, e kam fakultet, këto e kam shkollë të mesme, tjetër e kam shkollë fillore, shpenzimet krejt me të. Krejt, pi kryn me po, qëtë punë, s'po po ka nevojë me bo punë dytë askush. Jo, jo. A mendon me lona? Jo. Sot më në jo. A bëni familjarisht? Po. A ki punëtor? Ja, ja, veç me, ja, veç me. Mëngjes me shoqen i kry, mbrëmje me me djalin, se djalin në shkollë para dite, mbrëmje me to i kry më mën. Kur të jam unë në zonë punës ose diku për shembull në përore, djali ose shoqja vin bashkë i kryn. E, a, a shisni, a shis lopë? Jo. Ja. Bli? E bli po, po. Sa e blini? Qetash i kom katër copa 2800 3000. 2800 Po. E sa nxjerr fitime, hajde që mujt për lojna? Ose shifrën më e madhe që e ke kap me këtë? Po tash ti në varet, qysh qysh janë sezonën domethënë Po më më e larta që ka arritur. Din 3000 3500. Po. Një rrogë gurbeti, ti veç po të mirë, një rrogë po të mirë, po normal. Normal një rrogë të mirë. Atë po tash ka shpenzime, tash po ta për shembull është rryma janë do din veterinari për shembull që vjen i din ja pa që ka pak janë bërsime, po një rrogë e mirë jet. Një rrogë e mirë jet. E qumsht sa qumsht një litër apo sa a shisni? Po, e kam Bajraktari është i Skenderajt në bashkëpunim me OBN e Prizrenit. Qetash e kemi 45 cent litrin, 7 cent i kemi prej ministrisë, 52 cent i kemi për momentin që është. Çmimi i mirë është, jashtë dyshim i mirë është. Po i mirë është. Çmimi është i mirë. 45 e kemi prej kompanisë, 7 e kemi prej ministrisë, prej ministrisë e zonë thuaj që gati 100%, gjithë. Për çdo muaj me këtë. A bëni këtë punë që e doni me zemër apo e kështu ato anën sa fiton anën e financave? Ja, e du me zemër. Unë e du qysh fëmijë që jam kon, unë i mirë me të. Do të thonë pat s'pat financat e bën. Unë tash më herët kom me po hidha me minus kom po di kom mojtë kom si në dikoj kom jekën. Po tek fermera tjerë, a e shihni ndonjë shqetësim që nuk e bojmë nashta punën tamam qysh duhet qysh e bën ti qysh duhet qysh duhet me i majt. E bojnë nashta veç në atë aspektive qysh me shit ose me Po ka fermerë, ka fermerë edhe ashtu që veç hajtë din, ti bajnë numër veç të shes, po i nuk ka fermerë edhe troll ka si, ka troll, se ka fermerë, që veç hajtë ti maj din, veç numër din edhe të shes tomël, amo ka, po ju, është nuk ka qatë shumë. Shumica në komunë tonë po flas, din, janë fermerë të mirë, janë fermerë serioza, janë dikun din 50 copa ka fermerë në komunë tonë. Se tash dikun 63 janë dikun fermerë qumësht në komunë tonë. A mundet me bo, nëse e merr një punëtor, a mundet ai me bo punën tamam qysh e bën ti? Jo. Pse? Se s'e bën se bën që rri unë gati fermer e punëtor nuk të rrin. E me ti është me ardh dikush me punu. Po, po, e merr, e pranon punë. Po, e, për momentin ju. Se vetë e dal. S'keni ujë. Jo, deri 25 copa, 30 copa vetë me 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 shoqen me djalë vetë Jo. A për shembull me shku 4-5 copa, ndoshta duhet me marrë një për shembull. A për më besu punën si si vetë shërben. Pse po jo. s'e ja dal punën? Bile te te mjela jo. Jo, te mjela jo, se te mjela do të thonë shumë i kujdesshëm. Shumë ekspert për atë. Po, normal se punëtori mund me lënë pa mjel vakiz nuk e mjel deri në fund, mund me oj, mund me infeksion, mund me të prish lopa për shembull gjien, merr temperaturë, pesh ti gjini mund mund me S'rregullu lopa më tani për çdo. Bile te mjelja, jo veç unë për shembull, po çdo fermer do të kon. Shnat lopa. Do të me kon i sukses do të thonë te mjelet vet. Çdo fermer te mjelet do të kon vet. E a ki trashëgimi? A veç vet kështu? Po si me thonë tash, u merr plaku jon, u merr edhe para lufte, mas lufte, po më shumë vetë që i du. I du. Sa ki kapital për momentin gjithsej? Po shka zu tash, një së më thonë tash. Tash duhet lloj. Sa është një lopë? Po tash 3000 kam bli vet. 3000 ke bli vet? Po, dikun 50 3000 ja fut po. pak më shumë. Jo, 3000 shit. Dikun 50000 janë veç lopës tash ti. 50000 po janë. Edhe dikun 30000 euro më pak janë mjetet edhe traktora që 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 atë. Po janë 100000 euro po janë. 100000 euro dalin. Qumështin, qumështi nuk krahasohet. Që e bën ju bio vet. Po jo normal. A ke mendu niherë me i rrit çmimat? Me qenë se dallon nëse e blen ti një, një qumësht në market, në shitore dikon, dallon nëse e bën po, vetë. Po, tash na, na s'e rritim qumështin, se tash fabrika e ka, ato, në qoftë se rrit fabrika edhe na kemë qef, po fabrika nuk për na rrit ala unë, se po, tash, me e krahasu për shembull, tash, një euro 20 cent është art, s'ka po thuj, se nuk e di se s'blej kurrë, një euro 10 vita, e tash me e krahasu me këto është, çmimi apet është pak i ulët. E tash një 20 me 45, Jo që më pëlqen, ai nuk po që më pëlqen, është i ulët, po apet është i mirë kënaqshëm. A ki trashëgimtar pas teje që kishe desht me vazhdu? Po tash unë në qoftë se dhe djali po, qoftë se jo. Qoftë se jo. Unë sa të bëj me moj, ti moj, sa s'moj, i higi. Çka po në këta të rinj? Pse shumica prej tyre nuk nuk dojnë punë? Qoftë me pula, qoftë me lopë, qoftë me viça. Po nuk po duhet që ta pa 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 kqyrin këtë e dol jashtë. A nuk e vlen. Nuk e vlen me dol jashtë. Shumë tash një rrugë Qëtu në Kosovë se nxjerr edhe me fermë, për shembull, edhe ndërtim, kush do me punu, e nxjerr, se tash rroga më e vogël në një nuk ka në Kosovë më. E një mjerë as në perëndim se nxjerr vallai të forca. Jo. Nuk ja vlen po. Jo, se një po ta renia tash ju në halit pak veç jashtë, jashtë, jashtë. Se edhe këtu me dash mu nalën, ja vlen. Sa viça i ki? I kam 5 copa. A vazhdojnë atë viça të shkojnë? Jena tre i kem qumësht. Ati kena dy. Të janë tre? Po, femna janë, ta për janë për me rrita, edhe që tje kam një... E çfarë race? Të janë racë holandeze. Holandeze, po. edhe lopët kanë? Të holandeze. Të holandeze. po. A t'jem rana i tjera? Po, është një femën që e, shyta, e aty është biki. Anena, do mo, katër femna e kam, e një moshë për me rritën, do mo, do mi, mi bo lopë. Te kanë kanë një muj kanë, te kanë, që ki, do të dediko, këta e kanë kanë një muj kanë. Ajo më shtire ka bo dikun 6 muj ka bo, demi ka dikun 8 muj që ka. Një dhi, s'po mon edhe një dhi. Yes. A se preferon? Nuk. A dhe sa më... Jo. Si merakli. Jo. Unë të falenderoj shumë që gjete kohë me nda me neve. Shumë faleminderit për juve. Faleminderit për juve që gjete kohë. Shumë për juve, faleminderit për juve gjithë. Gjithashtu, kënaqësi. Faleminderit.